Por disa fërkime në media sociale, pra fërkimet midis Tiranës dhe Teheranit, paraqitura në këto media. A paraqet kjo kërcënim për Shqipërinë dhe përjedhoi për natën dhe sekretar i përgjithshëm, a kemi një datë për vendin më të ri që do të antarësohet Maqedoninë Veriore dhe si e shihni përpjekjen e bashkëpunimit midis vendeve në rajon dhe sërish Serbia and Kosovo. Marrveshjen, pra kushtet e marrveshjes midis Shqipërisë dhe Kosovës, midis Prishtinës dhe Kosovës, Serbisë dhe Kosovës. Shqipëria ka ofruar që t'i jap streh disa mijëra njerëzve, jeta e të cilëve është kërcënuar nga regjimi i Teheranit, është pjesë e traditës sonë, është pjesë e asaj çka ne jemi. Ne After Second World War, kemi qenë vendi i vetëm që pas luftës së dytë botërore kishte më tepër hebrej se sa përpara saj. Ne e dim fort mirë që për hebrejt Shqipëria ishte një shtëpi e sigurt gjatë kohës së Holokaustit. Kështu që e kemi bërë këtë gjë si një operacion humanitar. Ishte natyrisht edhe një deklaratë kundër regjimit, nuk ishte, si thua, është deklaratë kundër regjimit, me gjithatë nuk do të ndryshojmë traditën tonë dhe asë qasjen tonë kundrejt këtyre njerëzve të cilët duhet të mbrohen nga një regjimi si përbën kërcënim për jetët e tyre. Dhe sa për ata dhe aktivitetet e tyre keqbërëse në Shqipëri, kemi dëbuar së dini ambasadorën e tyre së pari dhe së fundi edhe njerëz të tjerë të përfshirë në aktivitetet të cilat janë është aktivitetit të regulluar të misioneve diplomatike. Do të vijojmë të qëndrojmë fort, nuk jemi të vetëm, jemi pjesë e një aliancë më të madhe dhe ky operacion është një operacion që është zhvilluar krah për krah me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.